Do shkojmë me njëherë një tjetër lidhje direkte në këto momente me kolegun ton Ermal Qori, i cili po ndjek edhe atë takim disi të mistershëm mes kryeministit Albin Kurti dhe kryeministit Zotit Rama, një takim i paparlamentuar. Ermal, jemi përsëri dhe për së drejti, nuk e di nëse ka arritur të marrësh vesh diçka më shumë nga lidha jonë e fundit. Parë në fakt kanë kaluar afër 60 minuta që nga takimi i nisur në fakt ndërmjet të dy kryeministrave, pikërisht edhe në atë që ne raportuam pak më sipër përsa i përket çështjeve më të nxehta në raport me Shqipërinë dhe Kosovën, por jo vetëm, edhe në rast të Kosovës kundrejt rrafshit ndërkombëtar, ndërsa në këtë moment që ne vijojmë të flasim, vijon ende mbledhja ndërmjet të dy kryeministrave këtu në vilën 30 në kryeqytet, në fakt konkretisht pasmeje pikërisht në këtë vilë ku sikurse Kosova ka afro 3 minuta që ka nisur takimin. Ndërsa nuk shmanget mundësia për sa i përket në këtë takim të ketë të bëjë në fakt edhe me sa i përket raportit të Dik Martit, pikërisht ku në tetor kryeministri Edi Rama do të drejtohet në fakt të Këshillit të Evropës, konkretisht me 12 tetor për sa i përket rishikimit edhe të menjëhershëm më saktë të këtij raporti, ku sipas kryeministrit Rama, gjë e cila në fakt është theksuar edhe më herët, ai do të kërkojë që të rishikohet rezoluta e këtij raporti të fakt të bërë në 2011, pikërisht sipas tij për fakte, ose le themi ka qenë një raport i shkruar në fakt në baza të sakta dhe në fakt njollos gjithë luftën e ndeshme dhe të drejtë të Kosovës, ka theksuar kryeministri Rama. Në fakt ka qenë një projekt, një rezolutë e cila është miratuar edhe në kuvent në Shqipëri, ndërsa muaj tetor vetëm pak le themi ditë më pas do ta gjej kryeministri Rama në lidhemi në Europë pikërisht në këtë çështje. Ajo çka ne mësuam deri në këtë moment është fakti që të dy faktën këtë takimi të dy kryeministrave nuk ka qenë i parashikuar në agjendën e kryeministrave përkatës, por kryeministri Kurti është nisur me urgjencë nga Kosova, ku ka në fakt anulluar edhe një konferencë të fundit me mediat, gjë e cila ishte parashikuar të ndodhte atje, mirëpo në momentin e fundit gjithçka është transferuar drejt Shqipërisë, pikërisht edhe në kuadër të këtij takimi që po mbahet, ku nga ana e zyrës së kryeministrit Rama në Shqipëri nuk ka patur një konfirmim apo le themi një takim të parashikuar në agjendë ndërmjet të dy kryeministrave, por patjetër ky takim që në fakt ka më shumë se 60 minuta që në këtë moment që ne flasim vijon ende të jetë duke u zhvilluar në vilën 30 në kryeqytet, jo vetëm për sa i përket raportit të Dik Martit, çka është në fakt edhe një rëndësie të veçantë për sa i përket komplet luftës që është bërë dhe zhvilluar në fakt në Kosovë, por padyshim ndoshta një disa pika të tjera që mund të marrë vëmendje në këtë takim janë edhe aspekti i tensioneve ndërmjet të Serbisë dhe Kosovës, ku kryeministri Rama dhe Shqipëria në fakt ka tentuar disa herë për të patur një neutralitet ndërmjet të vendeve dhe për të shtyrë ato për shkuar drejt rrugës së dialogut, gjë që është zhvilluar të paktën në shtentuar edhe më herë, por padyshim edhe nëpërmjet nismës Open Balkan, ku padyshim se Zoti Kurti ka theksuar që nuk do të jetë pjesë e kësaj nisme. Zoti Rama shpreh edhe më herët që kjo tentativë është gjithmonë në kuadër të dialogut dhe të bashkëpunimit ndërmjet vendeve, duke shmangur kështu konfliktet e mëtejshme, por duke dhënë kështu edhe një hov apo zhvillim të ri bashkëpunimin ndërmjet shteteve të Ballkanit Perëndimor, ku padyshim përfshihet Kosova dhe Serbia. Ermal, mund të aludojmë pak, duke qenë që takimi sapo ka filluar, e ti e përmendë një çështje të rëndësishme që me shumë gjasa pritet aty të diskutohet, po për çështjet e tjera beson që mund të flitet ndoshta energjia, duke qenë që kemi një dimër të ashpër përpara dhe për shkak të krizës në Ukrainë mund të kemi edhe probleme, mund të kemi një rakordim edhe për këtë çështje. Duke qenë në fakt e mundur edhe gjithë situata që po ndodh aktualisht në Shqipëri, por jo vetëm, konkretisht edhe në Kosovë, por edhe gjithë Europën në raport me krizën që ka hapur vendet, pikërisht edhe asajt energjetikës, por megjithatë arbër një gjë e tillë mund të merrte edhe një qetësi maksimale përgatitore për sa i përket të dy qeverive përkatëse në kuadër të bashkëpunimit apo ndoshta të një le të themi kërkese të përbashkët për sa i përket vendeve të Europës në përballimin e kësaj krize. Fakti që kryeministri Kurti është drejtuar me urgjencë në Shqipëri, por sigurisht edhe në këtë takim të zhvilluar në fakt jashtë agjendave të dy kryeministrave, sigurisht që lë të nënkuptoj diçka tjetër që mund të jetë më parsore për sa i përket bashkëpunimit apo le të themi edhe në kuadër të anës aspekt pozitiv të dy vendeve dhe një raport është pikërisht njëri krahas pikërisht raporti Dik Martit, gjë që ne e theksuam dhe shpjeguam pak më sipër për çka bëhet fjalë konkretisht do të jetë vetëm pak ditë më pas, ndërsa aspektet tjera sigurisht që janë të vlefshme dhe të mundura, aspekti i bashkëpunimit të vendeve për sa i përket aspektit ekonomik, por sigurisht edhe të gjitha pikave të tjera që japin një hov zhvillimi i bashkëpunimit të vendeve në Ballkanin Perëndimor,
humor, gjë e cila ne kujtojmë që edhe pak më parë ka pasur një tension në fakt ndërmjet kufirit të Serbisë dhe Kosovës, që mund të jetë një pikë e cila mund të diskutohet ditën e sotme për të patur një ulje tensionesh. Gjë e cila në fakt do të na duhet të kemi një konfirmim zyrtar vetëm pak kohë më pas, ndoshta edhe nga ana një deklaratë të bërë nga zyrat përkatëse, por ndoshta edhe nga vetë kryeministrat pikërisht në këtë takim të mbledhur urgjencë që ende vijon për mbi 1 orë në këtë moment në kryeqytet. Mirë, malfandërë për gjithë informacionin, sa po të kesh edhe detaje nga ky takim pak misterios i dy kryeministrave, kërkoj me një linje për të apërcjellë më pas edhe publikut. Faleminderit.